dashi. Nuk do mërziteni as pak në krahët e partnerit tuaj gjatë kësaj dite. Për kundrazi, emocionet do jenë më të fuqishme se më parë. Shfrytëzojeni çdo sekond. Beqaret duhet të përgatiten për takime impresionuese, të cilat mund t'u ndryshojnë për gjithmonë jetën. Me financat, tregohuni të matur, po shpenzuat me kursim çdo gjë ka për t'ju ecur si duhet. Demi, priten vështërsi të shumta sot në jetën tuaj në çift. Nuk do bini dakord për asgjë me atë që keni në krah dhe do jeni kokfort në maksimum. Beqaret do t'jenë të përhumbur dhe nuk do t'arrin dot të fiksohen pas askujt. Nuk do e ndryshojnë as pak statusin. Financa do t'jenë delikate dhe asgjë nuk ka për të ecur ashtu siç ata do të dëshironin. Ulni me njëherë shpenzimet. Binjakët, do jeni më të përgjatshëm sot ju të dashuruarit dhe do e dini mirë çfarë të bëni kur të jeni pranë të dashurit të zemrës. Gjërat kanë për të shkuar ashtu siç keni ëndërruar. Beqaret do të jenë të arsyeshëm dhe nuk do të pranojnë çdo lloj ftese që do ju bëhet. Gjendja e financave do të jetë e kënaqshme. Do arrini madje të hiqni edhe ndonjë para me një anë. Gaforia. Do ndiheni më të lirë sot ju të dashuruarit dhe do i shprehni pa pushim ndjenjat. Emocionet dhe kënaqësi do të jenë të paimagjinueshme. Beqaret do realizojnë një takim, por personi nuk do t'u ambush plotësisht mendjen sa për të filluar një lidhje. Në planin financiar, buxheti vështirë se mund të stabilizohet. Kërkoni sa më parë ndihmë nga specialistët. Luani. Nuk duhet të neglizhoni asnjë detaj sa do të vogël sot në jetën tuaj në çift, sepse për ndryshe situata mund t'u dalë jashtë kontrollit. Beqaret do preferojnë të kalojnë kohën e lirë me miqt dhe nuk do të kërkojnë me ngulm krijimin e një lidhje. Buxheti do të jetë i mirë, kështu që mund të kryeni edhe ndonjë shpenzim më tepër nga zakonisht. Shlyeni edhe borxhet. Virgjëresha. Duhet të silleni mirë sot juve që jeni në një lidhje, sepse gabimet e vogla mund t'ju kushtojnë më tepër. Mendoni edhe për të ardhmen, jo vetëm për të tashmen. Beqaret do afrohen tej mase me një person që e ka njohur rishtazi. Në planin financiar, fati do t'jetë me ju dhe do i kryni të gjitha investimet që keni menduar. Gjendja do mbetet e kënaqshme. Peshorja. Do e konsolidoni mjaft marrëdhënien tuaj në çift gjatë kësaj dite. Gjërat do t'ju ecin më mirë nga se e kishit menduar. Shfrytëzojeni çdo moment në maksimum. Beqaret do t'jenë gati të ndërmarrin edhe rreziqe, vetëm që ta ndryshojnë sa më parë statusin në të cilin ndodhen. Financat do t'jenë në momentin më të mirë, kështu që duhet pasur kujdes me çdo shpenzim. Akrepi, jeta në çift do t'jetë fantastike sot. Partneri do ju mbaj në pëllëm të dorës dhe do aplocoj të gjitha dëshira që keni pasur. Do ndiheni të bekuar nga yjet. Beqaret do t'jenë të rezervuar dhe nuk do t'pranojnë çdo lloj ftese që do ju bëhet. Gjithsesi, ka mundësi që të ndodhë diçka e bukur në mbrëmje. Shigjetari. Dite animuar kjo sot mja për gjitha ta që janë në një lidhje. Do bini dakord për çdo gjë me partnerin dhe gjithçka do ju ecë për mrekulli. Beqaret do t'je në humor dhe gati për aventura kalimtare. E rëndësishme është që emocionet do jenë të forta. Me financat treguhuni të arsyeshëm, sepse për ndryshe çdo gjë do ju dalë jashtë kontrollit. Bricjapi. Pasioni në çift do t'jeti zjarë gjatë gjithë kësaj dite. Do ndiheni mirë dhe gati për të marrë vendime me rëndësi të madhe. Gjithçka për ju do t'jetë më ndryshe. Beqaret do t'jenë tërheqës në maksimum dhe do e bëjnë për vete cilin do që do pëlqejnë. Në planin financiar, problemet do t'jenë të mëdha. Kërkoni ndihmë nga familjarët sa më shpejt që t'jetë e mundur. Ujori. Shijoni sa më shumë harmoninë që do mbizotroj sot në jetën tuaj në çift, sepse ju gjithmonë vinë ditë të tilla. Komunikimi dhe toleranca do jenë pikat tuaja më të forta. Beqaret duhet të mendohen mirë para se të hedhin ndonjë hap, sepse gjërat mund të mos dalin ashtu siç e prisni. Në planin financiar nuk duhet të ndërmarrni asnjë lloj rreziku. Menaxhojini ato para që keni. Peshqit. Do jeni të qartë për atë që do i kërkoni partnerit tuaj sot.
Fatmirësisht, ai do t'jetë në humor të mirë dhe do aplëcoj dëshirat një e nga një. Beqare do realizoj një takim, por që nuk do t'u ambush atë shumë mendjen sa për t'filluar një lidje. Në planin financiar, duhet i bëni mirë parashikimet, para se të hidhni hapat. Hua mos japni kursesi, por edhe investimet limitojeni.